Wow. Hey. Dai, mo. Hey. No, se je pat. Čo mi už zaujíme tie? Ešgáti mi čo? Hade, vale. Ešgáti mi čo? Ta dže tam nik šo? Kapak pse? Më falë. Si më zhjua, ku më të më për? Për shpejtë në sa më mblodhëm. Êshtë të bukur? Jo, me jo, ti është të shumë. Bëllë, valer, valer. Më gjesë, Renës. Më gjesim Renita. Sa pas ke thjedhë t'janë bërët e sy këshu, a gjithë bukur përsa nga ku di unë. Që ty, e më rëdu me ato shafet e tua sot. Ko? Kafe? Kafe, këtë du zemë. Ba, dhe unë të bëjt kafe. Pa. Yes, yes. Bravo, bërë, good job.
Torp së të vjen. Ke frikë në patë. Kam frikë. Kërë që sa u shumë për më gjithë. Majë, majë, majë. Majë, që është të mjë. A disi për rrë në sëllëmojë, dhe kësë? Si sëllëmojë? Sëllëmojë që këtë hapë, për sëllëmojë në që katë shumë. Sëllëmojë për katë. A disi për bëtë. Majë bëjë që. Kafe prap, e? Të kuptej, të kuptej. Tani e ke për Marianën dësaj. Për vetë? Jo, merë për Marianën gjoja dhe... Marianën... është e treta kafe që ti. Që ku kam thënë atë që kam. Sa të bëhet gati Marianë, prishet kafja, kështu që. E treta kafe që ti. Për edhe që lirë? Gjitë jarë se ke bërë, të vetë mësot që. Ika, o Luan, ik. Ikë mbulio me bëdhenit. Hajde, se po. Po. Erdhë. E kishit qa? E kam bëhun qitje. Mi mora, e mora vesh. Më tha Valeri. Vëzëm ekspres, e? Më tha Valeri. Vëzëm ekspres, është për të lakë. Bravo, e qof. Vëzëm ekspres, e? Plumë shëndurë. Fligjëm të shë. E kena këshu sot ditë easy. Në gjithë. Sa marru për qasë e kishe marru të zhvure të atë? Përse me sa grame bërë? Me 8 apo me 15? Me 8, me 8. Me 8 e bërë. Po që është hollohat e përse që më bëshet e shumë? Jo, thjeshtë i shtypë këtëm. Opcionin e gjatë.